Nëse analizojmë cilat janë ato bariera, pse për shembull deri tash nuk kemi arrit me tërhek ma shumë investime, atëherë tu pas parasysh edhe sondajët tona, po dhe raportet tjera që në hartu dhe publiku, ka qenë se kompanit kanë dëshirë me investu me një vend ku ka sundim të ligjit, ku qëndrojnë mirë në raportet saj për këtë luftimit korupcionit. Është në rritje edhe ku ka stabilitet politik. Edhe në të kalume nuk është se kemi pri në këto fusha. Do të thotë Kosova s'ka pas edim gjithë, që kemi pas gjithmonë zgjedhjet parakoshme ose të jashtëzakonshme, edhe nuk ka qenë një sinjal i mirë. E njëjta është, do të thotë, edhe perceptimi korrupsion ka qenë shumë më i lartë. Tash qeveria Kurti sot është u mundu që me i përmirësu këto edhe sa i përket sundimit ligjit, secili investitor i huaj po edhe investitor kosovar është i interesuar me ditë si zbatohen kontratat, a zbatohen ligjet, edhe këto janë prej pengesave kryesore që kanë qenë edhe. Po mendoj, është ky është proces, nuk është diçka që zgjidhet brenda natës, edhe në veçanti kjo pjesa e sundimit të ligjit. Një tjetër vështërsi, ose ta quaj, nuk është vështërsi, po ndoshta, themi, kishim pas dëshirë që të përmirësohet si fush, është mënyra se si promovohet Kosova. Dhe të thotë, tu i pas parasysh vendet e rajonit, i kam pas agjensionet e investimeve dukshëm ma mirë të organizume, ma funksionale, kam pas fushata nacionale, kjo është qeveria. Ne si odë që ka mundemi me bo është me i ofru komplet rjetët që i kemi në Gjermani,